Sot është dita ndërkombëtare e muzeve, e përcaktuar nga Këshilli Ndërkombëtar i Muzeve, IKOM, në vitin 1997, dhe u përqafua me njëherë nga të gjitha muzet në mbar botën. Në Durrës, dy muzet e qytetit vazhdojnë të qëndrojnë të mbyllur. Rikonstruksioni i Muzeut Arkeologjik në Durrës duket ende larg përfundimit. Më 28 shtator të vitit 2022, u deklarua nisja e punimeve për rikonstruksionin total të objektit, por punimet ende nuk kanë përfunduar. Edhe muzeu tjetër etnografik është i mbyllur që pas tërmetit të vitit 2019. Muzeu etnografik në qytetin e Durrësit është njëkohësisht monument kulture i kategorisë së parë, i njohur dhe si banesa ku jetoi për disa vite aktori me origjinë shqiptare Aleksandër Mojsiu. Objekti u dëmtuar rënë nga tërmeti dhe përfaqëson sot të vetme shtëpi me çardak të shekullit të 19 në Durrës, megjithëse në nevojë emergjente për restaurim, ndërtesa ka mbetur në udhkryq si pasojë e një konflikti pronësie. Dita e sotme përbën një moment të një rëndësie të veçantë për komunitetin ndërkombëtar të muzeve. E organizuar si në çdo 19 maj, ngjarje dhe aktivitetet e planifikuara për të festuar në ditën ndërkombëtare të muzeve mund të zgjasin me ditë, fundjavë ose një javë të tërë. Gjithmonë më shumë muzet bëhen pjesë e aktiviteteve të ndryshme. Objektivi i ditës ndërkombëtare të muzeve është të rrisë ndërgjegjësimin për fakti se muzet janë një mjet i rëndësishëm i shkëmbimit kulturor, pasurimit të kulturave dhe zhvillimit të mirëkuptimit të ndërsjellët. Bashkëpunimit e paqes. Tema e këtë viti, Muzet për edukim dhe kërkim, synon të theksoj rëndësinë e muzeve si institucione edukative që nxisin të mësuarin dhe mirëkuptimin kulturor.